Sëmas ligjit duhet flas, sëmas ligjit polis, të një të përfundim. Duhet flas te prokurori. Prokurori atë e ka pyetur shumë vonë, një herë të vetme, dhe nuk ka treguar interes për të zbuluar të vërtetën. Kur e ka pyetur, ëh? Si kohë? Pas arrestimit, më. Pas arrestimit, as zë për arrestimin, i arrestojnë dhe pastaj kujtohen një herë për të bënë seancë pyetje. Tani nilës nga pamë gazetarë. Me këtë do të flasë kë. Me këtë do të flasë kë, si jam dakord, unë shumë interesante do ishte e folura. Po me këtë flasim, presim flasim media, vin Top Channel dhe Shmburg, por nuk vjen këtuaj. Në Burg do të flasim me prokurorin, do të tentoj prokurori i mençur, një prokuror që do të hetoj. Dhe kjo është e vërteta e kësaj gjëje. Një prokuror që donte të zbulonte të vërtetën e kësaj gjëje duhet kishte ca të penduar aty. Do të kishte ca të penduar. Që të kuptohet çka ka ndodhur mbrapa, mos nuk janë ora nuk është pluma beshi problemi më parë. Çfarë mua bete kot tash? Dhe sot kishte në pretendë vetëm dy. Më jep disa momente tash kritike. Si e keni parë ju si fillon? Meqense në aspektin gazetaresk është një postulat që e vërteta e thon gjysëm nuk është e vërtetë. Kjo shumë fishohet për hetimin. Hetimi i kryer cektazi nuk është hetim. Pra një hetim që ka nisur në mënyrë të tillë që përmend prokurori që nisi nga bashkia dhe nuk ka asnjë përgjegjësi ndaj bashkisë, vazhdon më tej me veprime duke bazuar në emaile, në punonjës të cilët tregojnë se si kanë tërhequr shumë dhe kanë shkuar pas të dyshuarit, që tregon dhe nuk vërteton dosjer skema pasrimi të parave, si skema pra korrupsioni. Pra ti lexon dosje? Absolutisht, shko. 66 faqe. Jo, jo, kam lexuar dosjen kërkesën për gjykim, i kam lexuar sepse mbi bazën e këtyre krijoi idenë dhe ngërpi pyetjet si gazetare. Ti ke lexuar gjithë këto fashikut? Absolutisht po. Që regjia ju lutem Pati të shiko. Fokusoni. Dhe krahasoj dhe dokumentacionin që janë për standardin, ne folim për standardin. Vite më parë Grita Mleu të heqin paralele shumë vogël. Prokuroria shqiptare nga mania për të çuar njerëzit në burg, ndonjëherë shumë fishon akuzat. Ishte historia e Gërdecit, e cila të gjithë të dyshuarit, shumica tyre u rënduan për akuzën e vrasjes. Dhe bërtisnin avokatët, ata aktronin në sallë, në fakt, sepse ishin shumë të sigurt që akuza e vrasjes nuk vërtetohej. Nuk kishte asnjë pra. Ka disa rregulla në jurisprudencë, në cilat duhet të përcaktosh arsyen pse vrau, vrasja me pakujdesi çfarë është, që të vesh të vrasja. Dhe në fakt, në përfundim ata morën papajsi për vrasje, sepse ishte ashtu. Asnjëri nuk don si me çfarë, vetëm me një. Dritan Minzolli qëndronte në atë fabrik, flinte aty. Kush ai vrasës do të shpërthej një fabrikë dhe të vrasë veten, të kthehej. Prokuroria këmbgulim me vite me radhë. Dhe në fund ishte një hiç, gjithajo një ngjarje madhe që kishte dhe tani ka shkuar në spak për çështjen e fishekëve. Sepse mania për ta rënduar çështjen dhe për të rritur influencën si prokuror.